Nihem jashtëzakonisht mirë sepse kam pas një periudhë gjatë vështirësiet dhe ta festosh, si me thonë, debodimin para tifozëve tuaj në shtëpinë tënde me 3 pikë edhe me golin tënd nuk kishte si shkote më mirë. Një gol për 3 pikë dhe emocione pa fund sepse hoqe fanelën, morë një dëverth që e dëshiroje sepse ajo hoqe fanelës kishte një dedikim. E vërtet, ishte një dedikim, goli shkon për babën tem i cili para një viti në rëjet. Gjithsesi, ti vazhdon të qëndrosh i fort, të tregosh karakter dhe në fakt ti ke edhe një shtëpi tjetër, sot tetova ballistët të treguan që Çinari nuk është vetëm i Shkodrës, është edhe yni. Si u ndjeve nga pritja dhe thjesht nga ngrohtësia që publiku të Tovar manifestoi gjithkohën për ty? Të them të drejtën, është një emocion me vete. E disha se ballistat janë vërtet entuziast, por që të arrij që në impaktin e parë të kem këtë impakt edhe unë vetë si lojtar tek këto, për mu do të thot një arritje shumë e madhe, edhe i falenderoj shumë edhe shpresoj që t'ja shpërbejnë fushën e lojës çdo herë që unë t'lasë. Në këto momente që po flasim, goli yt na dha 3 pikë dhe në anën tjetër mundet shkupi, futemi në garë për titull dhe është ky moment që Shkëndija duhet ta shfrytëzojë? Ajo diskutohet, unë tani sa po e morrë është, edhe besë, Shkëndija nuk është hera parë, Shkëndija gjithmonë ka kanë pretendente për titull, sa do që tjetë para, ekipet e tjera e kanë frikë, edhe do të kenë frikë dherë në fundë, si do që tjetë puna. Na do bëjmë punën tonë, do ulim krytë, do shumë, do stërvitën është do ditë maksimum, e dim që kena bëha gabimet tona, por shpresojmë të rikuperojmë gjatë rrugës me punë, edhe vetëm punë mund të arrim gjdo gjatë.